I Zoti Nxjerr Gomarin nga Balta, ka qenë kjo shpreha që përdori ambasadori Austrisë në vendin tonë Johan Satter gjatë takimit me të rinjtë në qendrën e Arkut të Shkodrës. I pyetur mbi situatën politike dhe krizën në vend, Satter u shpreh se ka ende kohë deri me 30 qershor që palët të gjejnë gjuhën e përbashkët dhe kjo mund të arrihet. I think it's time to really I Zoti Nxjerr Gomarin nga Balta ka mesazhin nga ana jon për të dyja palët, opozitën dhe qeverinë, edhe pas dy ditësh pas vendimit të Komisionit Evropës për Shqipërinë që mendoj se nuk është kompromis i keq për të zgjidhur situatën e për të vendosur gjykatën kushtetuese, besoj se është një mesazh për të gjitha palët. Besoj që kanë akoma kohë për të bërë bashkë dhe duhet përdorur kohat deri në momentin e fundit për ta zgjidhur sepse është nxjerrë shumë situata dhe ka pasur incidente, sidomos në veri dhe nuk duhet të shkohet kështu deri në fund për të parë se çfarë duhet të ndodhë. I them të dy palëve që të bëjnë hapa prapa në këtë aspekt, në mënyrë që të mos që situatë më të rëndë. Satter u shpreh edhe për përgjimet e publikuar se fundi mbi blerjen e votës si dhe për reformën drejtësi, ndërsa u ndal edhe tek gjuha dhe thirrjet e dhunshme që bën nëpër studiot televizive. Përgjimet mund të jenë të saktë dhe nëse ka përbërë kriminale duhet të konfirmohet, nuk e di nëse keni ndjekur në Austri për një video që tronditë Austrinë dhe nëse ka diçka duhet gjykuar nga gjykatat. Dhe këtu shpresa e madhe është tek drejtësia, vettingu është gjithashtu ku u bër. Duhet i marrim hap pas hapi dhe duhet të nisni nga sistemi gjyqësor. Reforma në drejtësi është shumë e rëndësishme, sa i përket zgjidhjeve të 30 qershor. Situata mund të zhbllokohet, por duhet të veprohet menjëherë. Ajo që nuk më pëlqen është se shumë politikanë dhe gazetarë bën violent dhe rrezikshëm dhe shpesh të rrasin për katarsisë të sistemit, por në mënyrë violente dhe këto situata mund të shkurajojnë dhe t'ju hedhin pas në vite, por duhet të jeni të kujdesshëm dhe thirrje për dhunë. Ju keni humbur shumë këto 30 vite dhe duhet jeni të angazhuar, duke mos ia lënë në dorë vetëm politikanëve të ardhmen e vendit, u shpreh Satter para të rinjve. Keni humbur shumë kohë në këto 30 vite, është lehtë për të thënë që është faj klasës politike, është faj juaj, pse rini në shtëpi, pse nuk shkoni në shkruar një peticion, dhe dërgoni partitë të hapura, mos i lini kryetarët e diktator, duhet të gjeni një çështje të mirë për të luftuar që mund të jetë ose jo politike, duhet bëni më shumë se politikanët tuaj. Satter ishte i pranishëm në qendrën e Arkut në takimin me të rinjtë të Shkodrës në kuadër të Akademisë së Leadershipit.